Drama Toksor, jemi rikthyer, jemi live këtu në ABC News dhe emisioni Zonë e Lirë, episodi 815, sezoni 20. Reagojnë në rrjetet sociale diarre për qefin tuaj. Jam me Sofin, DJ Red, Ervin Karamuçën, Ilir Kullën, dhe sigurisht mikun tim të vjetër, Derkusi Nosha, një punëtor i papar, ka vite që rrim me mua dhe punon çdo të prenke. Është i papar. Ne po flasim pikërisht për rrezikun ose jo të transferimit të këtij konflikti të tmerrshëm që tashmë u bë një vit që ka filluar, edhe pse lufta e vërtet ka filluar 2014, po ushtarakisht tani u fut Putini me trupat e vet në u fut një vit më parë, pra fiks një vit si sot në 24 shkurt 2022. Karamuça Kulla foli për këto grupet e tmerrshme që ai mi përmendë të katërta, pra tha të fundit Wagnerin, e famshëm rus, tha ujqrit e NATO-s, tha tre grupe paramilitare serbe dhe këto ushtrim private ruse. Bukur. Tani Kulla, unë këtu do ta kundërshtoj. Pse? Nuk ka Wagner në Kosovë. Në Kosovë ka aktivitet shërbimit sekret rus. Jo në Kosovë, ai nuk tha në Kosovë. Ai tha Serbi. Serbi. Dhe ju i Kosovës. Dhe ju Kosovës. Ka që në 99-ën, kur ka hyrë ushtria ruse, ka veprim të drejt për drejt shërbimit sekret rus dhe të diplomacisë paralele ruse, të ushtrisë ruse, shërbimit sekret ushtarak. Nuk ka Wagner, ka aktivitet drejt për drejt shërbimit rus dhe të Serbisë. Serbia që bën lojë, sikur nuk e lexon dot tabelën aty, ti je i binur, nuk ka asnjë aktivitet nga këto grupet paramilitare që the ti, po nuk desh Aleksandar Vučići. Nuk lëviz milimetri në është drejt për drejt aktivitet politik, sepse qëndron në planet strategjike të Rusisë prej shumë kohësh ndryshimi i kufive në Ballkan. Dhe kjo është vendosur edhe në dokumenta strategjik të Serbisë, e ke në kushtetut të Serbisë, e ke në preambull të kushtetut të Serbisë, që Kosova është pjesë e Serbisë. Atëre Ilir, këto janë sebepe, me thënë të shi, jo po me thënë në Evropës se shiko se ne kemi presion nga Rusët, se është Wagner e tjerë, këto janë sebepe të Serbisë për negociata. Në Balkan ka një doktrin të mirëfillt ruso-serbe. Kaq. Jo, por nuk është kaq, se pyetja është sa është risku që konflikti atje të transferohet një ditë këtu? Po, më konflikti është i transferuar sepse është një shtet që është me ne, ka një program, është kandidat për Bashkimin Evropian, që ka 10 vjet që armatoset dhe blen armatime më moderne, është i vetmi shtet në Ballkanin Perëndimor që vazhdon dhe armatoset. Ka blerë armatime në Serbia, në Rusi, e ka ushtrinë në kufit e Kosovës, në Rashke ka. Ka blerë armatime në Rusi, në Kinë, vendet perëndimore të tjera. Për çfarë blen kjo Serbia këto armatimet? Kush do të sulmoj, Shqipëria apo Kosova? Apo Malizi? Është doktrinë. Po flasim për çështje doktrinare. Mi pa Ilir, një sekond. Dakor, pra, i blen armatimet. Jo, i domosdoshmërisht një shtet kur blen armatimet do filloj patjetër luftën. Arjan, e diti që Mamesha Kumanovës e ndalon ushtrinë serbe të afrohet 30 km me kufirin dhe në muajin dhjetor, nëntor, kur ishte që për pak hyri ushtria brenda, helikopterat, armatimet e rënda të Rusisë ishin kufi më të Kosovës, ishin kufi, ndalloheshin me sy. Janë të tre këtu? Po, urgjent më thuaj kur të jenë gati. Janë bashk. Ky teatr që këta janë të ndarë, sikur gjoja ne tani në këto negociata duhet që ta mbajmë Serbinë këtë se mos ta mbajë Rusia, se Rusia ka hapur qendrën e Wagnerit në Beograd. Sa ka pra që transferohet konflikti këtu? Mundësia është shumë e lartë. Po pse është e lartë pra sepse është në është në fora me baza është në politikë. Po ka dhe baza ruse, më. Është janë bazat ruse. Në Serbi. Ka bazë ruse në Serbi? Po, madje ka pas bazë ruse mes Prishtinës, ka qenë në aeroportin Prishtinës. Po pra po. Aktualisht po flasim. Aktualisht, ushtria serbe dhe ushtria ruse janë të lidhur fort në bashkëpunim ekonomik dhe politik. Edhe ushtarak. Dhe ti mendon që Serbia do kishte shanse që të fillonte një luftë e vetme? Nuk thash këtë. Thash që ka 10 vjet që armatoset dhe është çështje doktrinare politike. Edhe në Bosnjë, edhe në Maltëzi, edhe në Kosovë. Nuk është çështje ca grupeve të vogla. Është çështje një politike që vjen nga lart. Ervin, ti kur fole për ato grupe, dhe kjo është e fundit para sa mbyllim. Ti kur fole për ato grupe, ti ke informacione apo ke? Janë informacione publike, mund t'i lexoni kudo. Atëre Kulla, si ka mund të jetë i mohon? Nuk thashë unë i mohoj, unë thash tjetër gjë.
Un kam dëgjuar edhe këta politikanë, nuk janë, nuk ekzistojnë këto grupe atë. Jo, më këto ekzistojnë, janë grupe të vogla, nuk është problemi. Këta janë ca krijesa, këto janë ca milingona në krahasim me problemin real. Problemi real është që një ushtri e mirëfillt e armatosur me ndihmën e Rusisë dhe të Kinës, që është ushtria e shtetit serbis në kufijtë e Kosovës, është një kërcënim real për paqen. Kaq është historia. Kjo thë, pra grupet janë disa instrumenta të vegjël, janë disa milingona. Të cilat përdoren për të bërë pak teatr. E vërteta është që ka një doktrinë të mirëfillt ushtarake dhe politike për Ballkanin nga ana e Rusisë dhe Serbisë bashkë. Jemi të papartë ty. Ervin, të këshilloj përveç ilaçeve që pi. Po. Po të zotë të gjerë Rushdiu, do të ja formulën që më dha Rushdiu. Raf, se kam një dobësi të temperaturës. Po pra, e formulën që më dha Rushdiu uthull. Ku thuaj piper, kështu piper, spec djegës pluhur. Okej. Okay. I bashkon i hedh dhe i god jo i hedh i ashtu pat edhe 10 minuta hapesh komplet. Unë provova, ishte brillante. Kemi qenë të tre në terapi kësaj javë. Po. Ë? Kemi qenë të tre në terapi kësaj javë. E shoh e vini tani që po si çisha un para 3 ditësh. S'ka fat. E, u falenderoj jashtë masë ish sakrificë që bëre për mua sot. Hajde. Falenderoj Ervin Karamuçi zonë azoti që erdhe i smur sot në studio për mua. Kulla, shihemi javën tjetër. Faleminderit. I përcjellim me muzikë durat ditën e ftonë në studio njëkohësisht pa humbur kohë. Artur Zhenë, Arjan Curin dhe një sekond, Klevis Balliu nga PD-ja. Kam në studio Klevis, faleminderit. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Kënaqësia ime. I pyeta vetë Kullën dhe Ervinin, me ju ka rënë dhe ju flama. Ervinit i kishte rënë, Kulla kishte alergji, mua më ra apo po e kaloi. Flama unë quaj këtë lloj gripin e çuditshëm që i ngjan Covidit, por nuk është Covid thonë. Unë kam kaluar. E kalove? Po, e kalova. Curi? Bëj ato të antikitetit e ditës. Nuk të prek asgjë. Të antikitetit, domethënë të Rushdiut, deti. Jo, jo, aty afër. Aty afër. Rushdiu është pak, është dy hapa larg antikitetit. Zhi? Në distancën që jemi, flama jote nuk rezikon të më ngjitet. Jo, unë e flamë. Jo, unë e kalova, e kalova. E aty, a është kontagjoze më e rezikshëm? Jo, jo, është ditën e tretë, unë jam ditën e shtatë, zhi, kujdes. Jam shumë larg. A, unë mund ta kishë ngjitur javën që shkoi. Javë e kaluar. Po. E me ila të pamarak, thonë që nuk vdes, por gjithsesi, po kaloi dita e 4 dhe 5 dhe vazhdon temperatura, mirë është që mos dëgjoni mjekun i cili ju thotë, jo, jo, mos pini antibiotik, se antibiotiku nuk të bën asgjë. Merrni një antibiotik për të qenë brenda, se nuk e dihet asnjëherë. Se thonë që kalon në mushkëri. Unë tani që bëj doktorin, mora dash për piperon. Nuk dini që për piperon. Mjest, mjest. Është keq piperon shumë, vëlla. Është rënd. Pash në për këto lajmet që ishte përmisur gjendja. Është përmisur, shoqë zoti, thjesht mua më thanë këto portale. Po, një doktor është demoralizuese se i thotë me gjithë ato këshilla që i ka dhënë, po, pra, thonë si ka dhënë këshilla vetë. Ishte, po jo, po nuk e zuri Covidi. Jo, e di. Ishte i gjithë tjetër komplet. Pati një bubu. Pa i vrapon të 10 kilometra. Si pura ime. Jo, më shumë më fort se ty, se të kam parë ty, të kam parë dhe Pipero. Është më i fort ai. A i vrapon të më fort, me eka. Me gjitha, me që... Jurojmë shumë të shpejt. Pipero, që se nga shikon, më bëhet qefi që se jemi, të levisin më thasë, se unë lajmin e fundit e kam që ishte keshë. Këtu në spital me urgjencë. Të paktën nga këto portalet që kemi parë, dëgjova shumë zotë që urojmë që të bëhet mirë. Arjan Curi, pedagog, por mbi të gjitha avokat. Të tjerat pastaj dihen. Se janë bërë meme, filozof, teolog. Avokat i ëngjëve apo avokat i djallit? Kjo është çështë. Djallit. Sipas rastit, po, mund të preferoj të themi djallit. Zhei luftave paqja ka filluar tashmë në ABC, po, nga ora 8 dhe në orën 9 darkës çdo ditë nga hëna anëtejte. Është një tendencë për të dalë, për të hapur një ditare dhe për të parë për te fshatit. I ka dishpa. Se mbetëm në fshat, vula, jo vula, ky, ai, ndërkohë që planeti po ka të tjera zhvillime, ka një dinamizëm tjetër, ka një konflikt shumë të madh. Të kam zili që harin gjithsesi edhe në këtë fshat të mendosh një moment të aktuar, që
je duke bërë një emision, po themi, në një vënd ku ka një urit të madhe për të kuptuar geopolitikën ndërkombëtare. Dikur e kemi pas planin që kemi bërë dhe bashkë. Po, jo, për kam lafin. Unë një dritare po hapë. Është guzim i madh, pra, i hipa pa. Po të bashkohemi, hapim një derë. Lufta dhe paqja. Nuk harrojmë, është e bukur. Më tha shumë njerëz, mos e vë këtë titull se është. Jo, mua pëlqen shumë. Revër Leon Tolstoj, dhe është pikrisht. Pikrisht për këtë? Sepse, shpresoj që shpresoj të ndjehi mirë. Megjithatë, fjala Klevis, ne në fakt sonte këtu jemi për të përgjigjur disa pyetjeve. Po pa humbur kohë, unë do ju marr nga koha juaj, ose do ja 5 minuta kohë, një personazhi tashmë të ndërkombëtarizuar, quhet Gjergji Stefa, një djalë shumë, një gazetar i vjetër, sportiv, por jo vetëm sportiv, një njeri disa planësh, ku mes disa planeve, një nga planet e tij është një ditë të bëj sondazhe shumë interesante dhe shumë afër të vërtetës, për të mos thënë të vërteta 100% se sondazhet thuat asnjëherë të vërteta 100%. Krijohet më njëherë bindja që këto plane zbulon vetëm ti ajo. Ai ndoshta ka pasur një ide, ka pasur shëura, po ti shpalos. Po, mua pëlqen. E gjeta apo se gjeta? Jo tamam. Jo. Edhe pse un kam dëshirë që ta zbukuroj pak më shumë se duhet jetën, por në këtë rast besoj se jam objektiv. Pse? Okay. Sepse nga sondazhi jam. Nuk thashë subjektiv, po që zbulues do thotë që po. Nuk them që krijuas, zbulues. Gjergj Stefa, zonja zotrin, është në linë këto momenti, po flasim ne. Dhe ai ka bërë një sondazh këtë javë, nga fillimi i javës, me mbi 1000 që kanë dhe sondazh digital komplet, nuk është më kështu me lololo. Mos më thuaj që është me flam. Ë? Kush do jetë këtu fizikisht? Jo, Gjergjin e kam lënë gjithmonë në Zoom sepse nuk dua ta konsumoj, nga që është çdo javë Gjergji dhe Gjergji ka për detyrë vetëm të na thotë çka bër. Dhe si e ka bërë. Pastaj komendin e bën juve. Gjergji do ta mbajë të ftohtë, nuk do ta fusë në vorbullone, sepse nuk ka kuptim ndryshe. Okay. Ai është i ftohtë, është i barazuar nga palët. Dhe pyetja që ka bërë Gjergji për njerëzit, Gjergji, ai aty atë shof, am shef? Po ja, kur Gjergji më brom. Gjergj Stefa, sondazhe Sonketa, zotrin, kështu quhet kompania e sondazheve, Sonketa. Dhe Gjergji nuk bën vetëm sondazhe me karakter politik, po bën çdo lloj sondazhi tjetër, edhe me karakter tregtar për çdo kompani që është interesuar. Mund ta kontaktoj Gjergjin e Sonketës. Adresa është fare e thjeshtë, Gjergji, mjafton që të futen në Instagram apo jo? Dhe të kontaktojnë real, të kontaktojnë fare lehtë, jo vetëm në Instagram, por në cilat rrjete sociale je Gjergj përveç tjerave. Te Sonketa apo tek faqja ime është besoj më mirë, tek Gjergji Stefa në Instagram, aty mund të gjeni gjithçka. Gjergji Stefa në Instagram. Gjergji, pyetja që ti ke bërë sot, do të thënë ke bërë këtë javë, fillim të javës, njerëzve që lundrojnë në internet, është kjo që do plasi Ledio tani. Bati që të mos humbasim kohë, Ledio po e plas që tani sondazhin tënd dhe ti pastaj na bën rrëfimin që bën pothuajse çdo javë. Jepi Ledio, shikoni pyetjen në ekran që do komentojnë sot Klevis Balliu, Arjan Curi dhe Artur Zhej. Shikoni. Pra që se kuptua mirë, 63% thoshin po besoj do kthehet. Apo jo, është e kundërta? Jo. Është e kundërta. Është e kundërta. 63% po nuk do kthehet. Tho jo, nuk besoj do kthehet Lulbash, apo se unë kam larg ekranin, prandaj e shoh gabim. Jo, po besoj është realisht. A vendoni korrektimi po besoj. Atëherë Gjergji duhet të ketë një problem. Ledio, ke ti një problem? Zoti Stefa, mos ke një gabim të inkonshentit. Jo, nuk i kërë, jo, kam përshtime se është, e ka bërë gabim Ledio. Është, a, po, besoj, po besoj. Bë, është blu, jo, nuk besoj. E, pra, unë nuk e pash gabim, e ka bërë. Cila? Është problem grafik. Është problem grafik, Ledio? Është problem grafik. Atëre, do të heqim, dhe se të regulosh, apo nuk e regulojmë dokë? Jo, dhe regulojmë. Oke, atëre, i që nga ekranë që mos qutit e dy njaja. Pra, është fikse kundur të apo jo? Është fikse kundër ta. Tani çani mund të sjellë pak të thotë raportin, Sasha. Raporti sa është pra? Thio, jo më thjesht do ndryshoja bluja me të kuqe pra. 63 me 63 nuk beson që do kthehet, 36 37 beson që do kthehet apo jo Gjergji. Ky ishte. Po për ta sjellë pak se ka qenë një nga sondazhet më delikate. Po pra. Dhe për habin time që ka pasur një interaktivitet shumë të madh dhe një gamë të madhe njerëzish që kanë dashur të përgjigjen. Deri dje në të mbrëmja përgjigjur 1140 vetë, pavarësisht se trendi nuk ka ndryshuar. Ajo që ka më ka bërë habi, është ne duke dashur të testojmë një realitet, sepse në fund të ditës, Selbi pyet ka qënë pozicioni bashkës dhe si mund të ndikoj a i në PD, pra, besoni që do këthejt apo jo.
37-38% e njerëzve besojnë të rikësimi i ti. Dhe ne për qënë më korekt, kemi marrë një kampion më të vogël, sepse në këtë 38% të aktuali studio duhet kuptojnë që nuk jam vetëm simpatizan Partisë Demokratike. Këtu mund kemi dhe simpatizan Partisë Socialiste. Është i hapur pashtë, i hapur e sondat. Pa tjetër. Nuk diskutojmë. Ajo që ne bëm për të konfirmuar nëse kjo ishte një shifër që i përket apo jo Partisë Demokratike, morëm kampion më të vogël me simpatizan TPD-s. Dhe aty përqindja dilte 15%. Pra, ata që pyetin brenda Partisë Demokratike nëse besonin apo jo të rikthimit i Bashkës së Krye, ishte 15%. Çka do të thotë që kjo shifra që përftohet 38% në publikun e gjerë, çani dhe ftuarit, është një shifër që vjen si dëshirë konglomerat, pra jo vetëm me simpatizantët të PD-s. Bëmë një testim tjetër për të kuptuar nëse kjo shifra prej 37% është reale apo jo, dhe vendosim një pyetje tjetër se sa Basha mund t'i prishë punë Berishës. Kjo në plan të gjërë, prap jo vetëm të simpatizantët të PD-s, dhe na u doli e njëta shifër. 37% e njerëzve të cilët mendonin që Basha duhet të vinë në kryet PD-s, gjithashtu mendonin që mund t'i prishë punë Berishës. Me gjitha të gjërë duhet thonë që unë tani për e të gjërë këtë pjesë, sepse unë deri tani që ma shpëgove ti, dija vetëm që kishin bërë një pyetje. Dhe mua them drejtë nuk ma... Shiko, unë kër e bëj të sondaj, nuk e bëj... Nuk është sondaj që ne marrë më intereson se që mendojmë opozita, marrë më intereson që mendojmë opinioni publik në tërësi. 37% mendojnë që Basha duhet kthehet kryet PD-s. A, bravo. Pasaj, në qose do donim që ti futeshim detajeve një sondaj vetëm për PD-n, se që në bëdoja kjo është histori tjetër. Pra, le ta sqarojmë të gjë, mua më intereson në këtë emision, duke qenë se s'kan lidhje fare me partit, të mendoj se çfarë mendon opinioni publik në tërësi përfshi të partit brenda. Ti gruduar atë. 37% çani. Sa? 37% janë pro Luizim Bashës kryet PD-s. Që nuk është pak... Nuk është pak, jo. Atje mëri gjej, sepse mund të kemë nevojë dhe për ndërrujen të ndë, pas pak, mos u mërzit. Po të shofë gjej dhe ti të ka zënë ajo flama, sepse të shofë që e ke zërin e ngjirur. Jam në ditët më të vështira të saj. E shikon pra që ka Covid i sigur. Pra, për në thashu që... Pa është Covid që nuk të vdes. Këshu thonë, o më ju bëse besoni, me në një antibiotik, ose në një rushdi metal, puna juaj. Klevis, nuk është pak 37%, përflojnë nga ty para se të flasë një zhejë dhe curi. Tani e para se pytja... Si pas sondajin, që së do marim, unë e martë mirë qënë sondajin, në? Doar, po, pytja aty është gogja e gjërën, a do të rikthehet Lulzim Basha në PD? Jo, a besoni, jo, pytja është e thjesht fare. Pytjen, po. A besoni të rikthimi Lul Basha së kryet PD-s? Më thjesht se ka që nuk ka? Po, jo. Tani, unë nuk e di se qëfar sondajë është apo se si është, por mund t'ju them me plot gojë që ndjekë e qartë se është një humbje kohë shumë e madhe. Se? Dhe një lodhe, një strapacim komplet kotë. Kjo më intereson, që të ketë njerës që të mos e besojnë sondajin. Për jo, është një lodhe, do më thënë se mund të ishe bërë një sondaj për në gjera që brarish janë tema diskutimi sot, kurse rikëthimi lullit... Digjo, e dipse, ne monëm sputo. Si një qështje e mbyllur. Ja ta themun jo, pra, nuk është e mbyllur. Monëm sputo se të Lul Basha, edhe pak ditë më parë, pak ditë më parë Lul Basha, hop u shfaq. Në televizor. Në televizor, në Twitter, ku di unë së kur e agojnë, në Facebook, që e bërë një gjë pra. Si intervist. Kishte një intervist. Pra, nuk është... Për pavarësinë e Kosovës. Po, i vetëm kaq. Dhe që e tenton të rikthehet... Jo, ka thënë dhe tjetërën. Besoj e kuptoni mashtrimet që kanë bërë kundër meje, për çështjen me Gonin. Po, Baltën që kanë hedhur. Baltën që kanë hedhur, pra, e... Kujdes, pra, ne nuk është se unisëm nga hiqi që e bëm të përgjithë. Jo, po, unë nuk thash që nga unisëm... është aktualitet. Unë po ju them që... është një diskutim kotë dhe koha do të avërtetoj. Kështë kotë nuk është klevisë, është 20% e njerëzve që do të besonë në rektimin e të. 37. Një për të temi fikë shifrat për desenë. A do të rikthehet Lulz Basha në kryet të PD-s, mund tjetë dhe një qështë që një njerë i mund të mendoj që a do a i të rikthehet. Se varë se pyetja është... A do të rikthehet? Jo, mund mendoj dhe këtëm, a do rikthehet kryet PD-s që se i betet bula. A do të rikthehet a i është qështja. Se aji, se ka një problem, njerëzit mund të kenë menduar pytjen që a do të rikthehet aji, po njerëzit mund të menduar që a do të rikthehet aji, a besoni të rikthimi, e shikon, mund të enim por sondajën, në momentit që Çani e propozon. Jo vetëm Çani propozon, po dhe njerëzit kanë votuar. Po dhe vetë aji hyrë në lojmë, hyrë në skemë. Ne majmë sondajën mirë që, në sondajën ti mund të bësh argument.
Nuk mund të thedhesh po sondazhin jo, për të fortuar argumentin. Nuk mund të thedhesh po sondazhin. Ja, unë po të thedhesh, jo, unë thash sondazhin, e kam bërë, mund të jetë shumë... Mund të jetë shumë... Po është kotë sepse është një gjë që nuk do ndodhi. Po sondazhin, po. Them do më thënë, është një lodhi e kotë. Mirë, mirë, konë, dhe jo. Klevisi ka mendimin e vetë. Zhej dua të di mendimin tonë. 37% mundësi të ndodhë. Direkt në temë, pa parashtrim. Ja një sekondë, thuni se po folëm gjithë një kohë të zgjohet. 37 si pason. Një sekondë. Mua më duk një gjë shumë pozitive. A? Në favor të Bashës dhe në favor të sondazhit që 37% e të pyetërve jo partiak dhe partiak. Gjithë përfshirë të sondazhit. Gjithë përfshirë do thotë që forca, e marrim të mirë qenë në sondazhit, mund të jetë më shumë ose më pak, por forca më e madhe e Luizin Bashës është ke pjesa gri. Pra, këto 69% janë të sigurt që janë të strukturave. Jo, jo, jo. Jo, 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 jo. Janë, jo më jo, por këtu s'ka lidhje pa ta fa. Ta shpjegoj shumë mirë. Zotëria. Unë nuk i futem fara asaj që ka bërë. Bravo i qoftë, Gjergji, që ka shkuar mundja vetë qytetarë. Ja, ja, ja ta dekriptoj çik zhej, po sa sa. Të lutem. Po zhej. Në shpjegimin e sondazhit u tha që te strukturat përqindja e votimit për Bashën është me ullët. Në global është me lartë. Të thotë, pjesa gri do gjithmonë më tepër Bashën. Dhe kjo është në favor të Bashës, nuk është në disfavor. Të thotë, kjo është lideri që për 8 majtës e djathës, pra pjesa gri do ndonë të kishte. Pra unë nuk mendoj që kjo është në disfavor të. Dhe do thotë që gjithmonë më tepër, pra në doktorit, pra në Berishës, kam bedur pjesa më radikale për tësë. Fatkesisht pjesa më radikale nuk të cënë për pushtet. Ky është problemi. Pra, ty zhe i të duke në favor të Bashës këtë 37, jo? Po, sepse e parë një është numeriki shumë më tepër, sepse jasë që sta Klevisi, që e thonë dhe një pjesë e konsiderueshme të zotërive të folklorit, që Basha është inekzistent, a nuk do të rikthehet, është i vulës, është i bravës. Jo, shpirta i mund të këtë qefë. Po, jo, nuk është që qefë. Problemi është, e do popullë, apo se do popullë, a i mund të përgjët popullë, a i mund të mund të këtë qefë, shef sondajin. Ne nuk kemi në atë fazë, e 37% thotë, atëre pëse mos këtë popullë. Në popullë e aty e kishtë Bashën 8 vjetë, 9 vjetë. Koa politike është gjithmonë e rikëthyshme, mund të vi moment që... Ta një shkojë surë, një sekundë pas e të japë Klevisit. Shiko, të gjitha këto ndodhi i dhanë të drejtë Bashës. Sepse aty ku mendua që Basha ishte thjesht një njeri që nuk ishte karizmë politike, ose që i dori kundër Berishës, ose që Berisha kështë bërzidhe regabuar, etjer, etjer. Del historia me Goni Gallit, që mund të ketë marca lek, që të ketë apur një jetim për muzinin, etjer, etjer, dhe del Basha një loj martiri i dytë mbas Berishës. Pra, kishte një pjesë të disa strukturave diku në Amerikë që e goditë fort. Do shta të paguar nga... Në tjesë si po ndërpres, po vetëm Basha dhe e martiri, se Berisha akoma s'ka dalë. Jo, si pas me limitim. Kurse Berisha, jo, dhe Basha ka një qëtifikim që është bërë një lopin. Unë i shoftë të dy martirë, realisht, sigurisht që ja kanë... Do më thëmë, dhe Berisha ka përfituar nga kjo, jo, Berisha ka pësuar, thotë, jo ka përfituar, martirë do thotë aji që pësuar. Unë se ka përfituar dhe Berisha, pra, me qështë me Goni Gallë, dhe Berisha ka fituar ca pikë. Se njerëzit ju kryojët perceptimi që... Berisha tenton të amarë me Goni Gallin për vete, po nuk është se me Goni Gallin si pas asaj që kam parë unë, është marë dhe ajtë shumë me Berishën, mund t'jenë marë të tjerë me Berishën. Nuk e dima po, është marë me Muzinin më shumë. Muzin do me Bashën. Ta një ideja është kjo që... Berisha ishte skalonë... Në nuk e dima akoma, sepse edhe... Edhe nga FBI pra ka pas për Berishën të dhëna, ka thënë ambasadori amerikane. Sigurisht ka pas, ka pas. Ta një qose, në qose Rama ka një orë dhe disa me Goni Gallë të tjerë, ne nuk e dim. Berishën të më shumë cia, FBI është marrë më shumë me Bashën, kurse NSA, do me thënë nësa aja, meret me Ramën, gjithse si. O, suri, ambasadori amerikane ka thënë FBI dhe cia, të rritë lutëm, e ka thënë deklaratë. Po, pra, po, cia është marrë më shumë me Berishën se ndanë, FBI me Bashën. Ta një të lutëm, mos talë, një suri, please. Nuk po talë me Bashën. Jo, janë të dyja Bashën, me një datë nuk ka rëndësi. Nuk ka danë në qëfar është marrë nësa aja, sa ty do abidën gjithë njerëzit, po nësa aja, NSA, National Security Agency, që është me fuqishme nga këto të dyja. Tani, isha duke thënë këtë që Basha bëri... Siguria kombëtare e së të bashkuarat. Basha bëri martir Berishën dhe me Goni Galli bëri martir Bashën. Që një bëri martiri Astirit, për shumë. Që në PD ka një seri martirës... Unazës, Astirës, pjesë. Unazës, po. I ka një seri martirës që mund të tentojnë të përfitojnë nga këj martirizim dhe pse jo. Që koha politike këtu dhe të shanë, zoti Balu, është e rikëthyshme dhe... Fakti që 37% e njerëzve mendonin që mund të rikthehet Basha, fakti që Basha ka bërë gjithë kohës takime elektorale, fakti që ka një pjesë të mirë të Partisë Demokratike që është me Bashën, Basha Ali, Basha Ali Beaj, pra që nuk janë pak ata aty, që 10% sikur të jenë prapë është një nukleus, një bërtham që mund të rritet në të ardhmen, kjo do të thotë që shpresë ka. Juve nuk ka pse të shqetësojmë. Personalisht për shkakun do doja të shikoja një garë të
fort në PD, mes Berishës dhe Bashës për kryesinë e PD-s. Pse jo? Janë dy kandidatë që mund të kenë një lloj elektorati tamam të sakt brenda Partisë Demokratike. Klevis? E para është bashkë me këtë rritje në Bashës sipas ka marrë nëpër këto sondazhet. Vjen në bas edhe si rridhoja ati aplikacionit që kanë zirë PS-ja. Se s'ka socialist që nuk e do bashën në kryet PD-s. Gjithë socialistat e duan bashën në kryet PD-s. E duan. E duan, ju shifni gjithë mediat e PS-s, sa të shtin basha, vu lajmet. Kjo është kur ishte në kryet opozitës, asi lajmë atje. Kjo është vërtet. Bashkë me aplikacionin është rritë edhe basha. Si duket mund tjetë dhe ajtë aj aplikacioni, mund të kontrolohet. Më shumë vizibilitet se ka Berisha këtë vit. Dhe e dyta... Në gjitha ekranet është detuar. Nuk kanë ndodhë kur, nuk kanë pau ndë njëherë tek mediat e... Ska pas basha këtë loj, mediat e qeveris... Mediat e qeveris i bëjnë... Dhe analistët, edhe analistët të qeverisë. Kush janë? Po ke për shumë Carlo Bolino. Po Carlo Bolino që janë, po flasim këta që janë të me shpat. Cilat nga mediat e PD-s do ta nxjerrin? Carlo Bolino për shumë shqiptara.com e këto. Cilat nga mediat e PD-s do ta nxjerrin bashkë? Mfal, i kanë bër like jo vetëm mediat, po dhe analistët e PD-s që deri dje e bënin bashën. Tani se si i del ky kaq i bukur dhe kaq i mirë? I del sepse vjen udhëzimi nga lart. Analistët e PS-s, analistët e PS-s. Jo, PS-s lafta është asaj. Më mirë analistët e PS-s. Analistët e PS-s që deri dje nuk ju pëlqente, tani thonë, jo, ky duhet thotë në kryet PD-s. Se më atë ishin rahat ata aty. Merë njëri diçka, kap tjetër diçka, ishin në rregull. Bam, dilçin 30 kompani për lundin. Tani, gjithë analistët vetëm e kanë sulmuar bashën. Vetëm lajk. Vetëm që kanë mbështetur qenon. Vetëm ke qenë opozitar, po ka plot analist për mos t'i përmend, se po ti kishim këtu përballë do t'i përmendnim, po meqense se janë këtu nuk vlen. Po unë preferoj të kem përballë. Po fakti mbetet që të gjithë këto janë, si thua, ato faktet që tregojnë që pse vjen kjo, sepse nëse ti referohesh votave, Luli në të gjitha bashkitë kur patin zgjedhjet e 6 marsit, nuk mori as 9% duke marrë parasysh që në atë kohë ne s'kishim as vendim gjykate, ky ishte në kryet partisë, ky kishte logo, e gjitha këto tia dhe s'kishin dal fakte tronditse, qoftë edhe për shpalljen non grada, nuk kishte dal akoma faktet se kush është shumica, diskutohesh akoma se si zente 4000 veta një sallë me 2000 karrike. Ishim në këtë kohë dhe ai prap mori 9%. Tani që doli aplikacioni PS-s, na del me 35%. Është normale. A dhe ti pra, sondazhit i e beson atë? Vëdet sondazhit? Jo, jo. Sondazhit nuk beson, e beson, po thjesht kanë votuar socialistët. Dhe një sondazh kanë votuar socialistët atje, shumë mirë. Dhe vjen, unë kam një, unë bazohem për diçka. A dhe Klevis? Unë bazohem që del aplikacioni, rritet Luli. Prit. Para aplikacionit, si ishte Luli? Sonketa, kompani serioze, gjelë, të lutem. Me pak fjallë, pasat do të lërë e atë, nuk do të mbaj mësë, se nuk ja vlenë të rishmë, se edhe i smurë. Si bëhet ky sondazh? Si bëhet ky sondazh që ti e sa më i vërtet? Është digital sondazh. Digital totalisht. Aplikacioni. Një sekond. Ne duhet kuptojmë që në përgjithësi ata të cilët nuk e kanë qef rezultatin e sondazhit, dhe këtu nuk e referohem zotit Balliu, por të gjithë atyre që i prek një sondazh, në përgjithësi gjëja e parë dhe më e thjeshtë që bëjnë, ndoshta me të drejtë, nga këtë vështrimi i tyre është të vënë në dyshim sondazhin, dhe të gjenë argumenta për të bindur veten e tyre se ndoshta sondazhi është sulmuar nga faktorë si zoti Balliu pretendon që është ky aplikacion. Për hir të vërtetës, aplikacionet që ne përdorim për sondazhe janë platformat më të forta botërore, që është Facebooku dhe Instagrami, dhe nuk ka asnjë shkaktori që të integrojë aplikacionet me njëra tjetrën. Aplikacioni PS-s sot, Gjergji, fal, mund të bëni pyetje. Jo, Gjergji, efektuar aplikacioni aktivisti, jo aplikacioni i Partisë Socialiste apo jo, tani aktivisti. Urdo? Aktivisti. Aplikacioni aktivisti, pra, aplikacioni aktivisti, jo aplikacioni sondazh. Pra, e ke të mbrojtur sondazhin nga sulmi i Partisë Socialiste, po bëj sondazhin zotëri. Po çka se mbrojt, po digital. Po vetë do të themel sondazhin që mos të rrëzoj argumentat tona, argumentat. Ne do të jej, po më keq kuptoni, nuk po sulmoj sondazhin. Nuk e ka. Një sondazhi. Sapo. Jo, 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 jo. Sondazhi është digital. Nuk vënë, nuk vënë dyshim ai ndeshmërinë, ndeshmërinë me aplikacionin e PS-s, aktivisti, janë ata të votojnë. Jo, po patjetër i çon. Pra ai thotë Gjergji është korrekt, thotë është okay. Në moment që më vjen Gjergji se po vëllon do thotë aktivisti. Dita seleksionon, patë çan çike i Muhamet. Po çka se është digjitale është hapur, është e lirë se ja një sekond. Zotrin, të mbaroj pak Gjergji, të lutem, se ti je më specialist në Apple këtu.
Po, unë që ta përfundojmë fjalin se ju jeni pastaj në studio. Po, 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 mbarohet edhe një herë atë pastaj, po. Yes. Po, është e pamundur që dikush, një parti, një individ apo një grup njerëzish të sulmojë sondazhet që bëjmë ne, sidomos kur sondazhet janë vetëm me po dhe me jo, sepse ne për çdo grup prej 50 njerëzish ne monitorojmë përgjigjet e tyre. Dhe në qoftë se kemi 30 apo 40 po një herazi, ne e kuptojmë që është duke u sulmuar. Në qoftë se ne kemi 7 po, 3 jo, 4 po, 1 jo, një trend i cili sidomos pas personit të 300 bahet, do të tregon që sondazhi nuk po sulmohet. E parë, e dyta, sigurisht që ajo që thotë zoti Balliu mund të qëndrojë. Unë thash që në fillim që ne dhe Çani kemi bërë një sondazh gjithë përfshirës, pra brenda 37%-shit, patjetër që ka dhe perversitet politik. Një difoz i Partisë Socialiste i intereson që zoti Basha të jetë në krye të PD-s. Ne nuk e përjashtojmë. Po do thoshte zoti Curi, po e bëjmë sa po do thosha. Pse do? Që po sigurt të jetë që aktivistët e tjerë ja kanë ulur Bashës numrat dhe në vend që i ka pas numrat më të lartë, dhe aktivistët e PD-s ja kanë ulur. Ka qenë 63, siç e nxorën gabimisht në variantin e parë, dhe ja kanë bër 37. Por nuk ishte pa gjë që kanë ulur aktivistët e PD-s simetrike, simetrike. Ka sulmuar nga aktivistët e PD-s sondazhin. Po, po i ta dëgjojmë Gjergjin. Sepse a ka PD-a s'ka shans ka PS-a? Jo, jo, po prit pa prit. Dëgjoj, dëgjoj Gjergjin. Kemi energjik. Nuk ka asnjë shans të ndodhi që të ketë 63% të djath që t'ja heqin Bashës, sepse në asnjë sondazh të djathta nuk është 63%. Pra që a priori, kjo shifër që ju tha bie poshtë. Për të sqaruar dhe një detaj. Po, po, 63, 13. 12%. Për të sqaruar dhe një detaj tjetër, që mund të jetë një piknisje për bisedën tuaj, sepse Balliu e përmendi vërtet. Në sondazhin e mbyllur brenda PD-s, Basha për momentin është 15%. Balliu tha që në zgjedhjet e shkuar bashkiake një vit më parë, para në zgjedhjet e pjesme mos gaboj, që u ribën, ishte 9%, por ne nuk duhet të harrojmë një fakt, që në momentin që u bën zgjedhjet në bashki, Me vota. Zgjedhjet që u bën në disa bashki ishin në momentin më të mirë të Berishës, i cili sapo e kishte rimarë, jo de euro, po de facto po dën. Ka kaluar një vit që atëherë. Po, ka dinamika. Pra, do më dhëmë, është bjerur besimi ke doktori dhe atëre poli tjetër që merë besim është Basha. Shikosa... Të shofë shumë të urë sot, babi. E, Gjergji e i matë, falenderoj shumë, dua të sjaroj një gjë. Dua sjaroj një gjë, a i gabimi, më falë, o curë, sjaroj një gjë, sepse Gjergji është njëri serios, son keta, curit lutem. Sjaroj një gjë pas të iki, Gjergji, se shumë rëndësishme. Ajo, a i gabimi që dolin fillim, që unë kështë ashtu, ishte gabimi një gjyrës, si në fakt nuk është gabimi Gjergjit. Pra kompjuteri këtu që ka bërë ledio ai animacion, jo, po duhet ta them të gjithë se njerëzit mendojnë që mund ta. Po shumë mirë që thua, po shumë do thua një tjetër që është gabimi i Inkoshendit. Jo Iko është. Jo. Po ti je gabimi, jo. Gabimi e vërtetë. Do të thonë, gabimi i Inkoshendit është e vërteta i Inkoshendit, po është vërteta. Është freudiane. Ja pra, është gabimi i ledios. Po pra është freudiane. Se kam gjithë. Enzor dhe Ledion që është kundër... Jo, zhej vetë do të besoj atë sondazh. Jo, po 60% duan Bashën. Jo, nuk e sa duan. Mos e besoj vetë zhej. Po del. Del, sa e bukur, sa e bukur. Determinizmi këtë thon. Bëhet një sondazh. Më fal, kemi stëruar, e kam shumë filozofike. Me që jam këtu për kreaturë dhe ky ka antikitetin, un kam determinizmin filozofin. Filozofia thotë që çështjet dalin përmes rastësis. Mm. Pra, një gjë që ndodh, shtegun e ça përmes rastësis. Kjo është një rastësi, një gabim teknik. Qartë. Gjë do ndodhin. Rastësia nxori këtë përmbys. Mos u mbasim kohë, 35 minuta na kanë dhënë. Ka problem. Është e çuditshme se ky edhe kur humb, njerëzit që e kanë qef thon, po bash humbum keq. Ai prap domethën pas gjithë kësaj prap është humbës në sondazh 50% më pak. Domethën intereson të domethën edhe kur del keq, prap thonë që kemi mirë, jemi mirë, sepse aq keq është ai, sa nuk e mendonin që mund të jetë 30% ata që e mbështesin atë. O solidaritet, cili është qendrimi jot të historisë? Se thonë ka përshtypjen se ti nuk ke fare të njëjtin qendrim me Curin, me Zhein. Absolutisht jo. Po pra. Se dio po ndjeva pak më parë sikur ishte dakord me Zhein. Ja, tani u korrigjua. Ishte ndjesi e gabuar. Mbas se ta kemi ndjerë këtë ndjesi. Shiko, unë i besoj shumë sondazhit. Pse i besoj sondazhit? Sepse unë takoj përdit njerëz të Partisë Demokratike,
Jo, po dhe Zhe i beson sondazhit. Zhe i beson sondazhit gabim, madje i beson nga kundërta. Jo, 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 eksagjeroi Zhe me qëllimi, ishte provokim. Do të thonë që ajo ishte provokim. Statistika. Ishte aksident i universit, që Basha domethënë të rikthej aksidentin. Aksidenti ndodhi, nuk e krijova unë. Shumica unë interpretova aksidentin. Ishte gjithë ekzistenca aksident, sipas kamis. Turi për ta mbyllur, sepse kam dy pyetje të tjera. Për ta mbyllur, po ti beson ti jo sondazhit, ti beson që Basha gjithsesi gëzon. Unë besoj që Basha gëzon një mbështetje 100%. Seriozisht e ke? Jo, jo vetëm që kam seriozisht, po jam i bindur. Atëherë një sekondë, se këtu kam nevojë për specialist të tjerë. Patjetër. Atëherë do thotë të heshtësh një vit të zhdukesh nga politika, fiton pikë, nuk humbet asgjë. Patjetër. Patjetër që fiton pikë, di pse fiton pikë. E po kjo duhet sqaruar atëherë. Po ta sqarojmë. Pra ti thua, Berisha... Ka dhënë argument në favor të saj. Ke pra. Jemi në titën. Do të thotë se po ju ka peqeshmi ose atëherë të kjo sjon tjetër, nuk është ashtu sa po filloi. Se shoh do të thotë që do të gabim kaq të madh, po e mbroj juve. Po ti nuk e kupton. Do të thonë ish kryetari juaj mirë është mos jetë një 2%, le të jetë 10%, s'ka ndonjë problem. Un e vetmja gjë që mund ta shpjegoj që po mundohet. Jo, po janë vota të ikura atë, vota të ikura. Po janë vota të ikura. Sepse ky është një sondazh, unë ju shpjegova ato që janë aty tek tjetër debati. Nuk ka për të bashkuar dhe është agent tjetër komplet. Prit tani, mund të bashkohen me Zormo, ku e diti? Po, o thuri. A mund ta shpjegoj tani? Do ta bëj debat tjetër se s'është kur kush ky debat. Tani, që ta mbyll të temun. Ti vetë. Ti bën një pyetje, unë e lëra për pyetja është kjo. Ti mendon që është shumë apo është pak për Bashën kjo? Unë besoj që është pak më shumë nga ç'duhet. Domethënë ke 30% që unë e besoj që ekziston. Pra ti thua në përgjithësi shqiptarët, me parti pa parti, 30% thua ti, minimumi. E duan Bashën. E duan kuptimin do ta shifrin të rikthyer. Do të rikthej po. Në kujt PD? Po të kujt PD jet thuri? Të PD-s që ai ka akoma dhe që ekziston akoma në gjykatë si kryetar apo të PD-s si ka Saliu? Pra të PD pra bëhet muhabeti. A nuk bëhet fjalë për PD-n e Saliut? Jo, jo, ç'po do të Saliut. Edhe Saliu atë PD thot, më një PD kanë akoma. Tani janë dy realisht. Ideja është ku ja japi gjykata, po është tjetër histori. Madje ti ke një javë kohë, plas një sondazh tjetër që njerëzit kë mendojnë se gjykata do ja japi vulën, mendojnë se do ja japi. Do e bëjmë atë. Javë tjetër pa që është 3 për abi 3 mars i fiksa po. Ne marr vendimin javës tjetër. Apo do ta kthej për gjykim, bërë. Atë do vendimin kështu sondazh nuk jam ta bëjmë. Pra kundër apo do ta kthejmë për gjykim? Jo, mund ta bëjmë nëse opinioni publik me gjykatën do eci krah për krah apo jo. Mund të kap tre argumente apo? Interesante. Ja, ta mbaroj. Tani ta mbaroj zoti Zhe. Po, po, po. Tani un kam takuar demokrat, zoti Balliu mund t'ia them emra mbas emisioni. 60 sekonda kohë. Që janë 1 në 3. Tani un po shkoj te demokratët, jo më vetë te shqiptarët, dhe po këta imagjinojnë që te shqiptarët do jenë akoma më të shumtë. Të cilët jo vetëm e duan Bashën, po bëjnë çështë e mundur që Basha të rikthehet duke qenë PD-s. E duan, patjetër. Demokrata 1 në 3? 1 në 3, 1 në 4 janë me Bashën. Atëherë një sekond tani, sepse kanë ftuar Klevisin dhe do të respektojmë vllaz, sepse është i vetëm këtu. Patjetër. Para se të shkojë te Zhe, Klevis ti je dakord me këtë nuk e di. Diagnozë të thurë. Unë besoj që takoj më shumë demokratë se sa Curri. Erdhëm në një sekondë me të organizimin në ambiente demokratike, partitë demokratike. Jo, po takoj më shumë kuptimin sepse unë merrem me strukturat e partisë. Mi dakord, ti takoj nuk kam takuar në një që thot që me sigurt pres nuk vinte takimet e foltorës zoti Balliu. Por ka një gjë, më fal, por ka një gjë, ka një gjë. Lul Basha, nëse tu po diskutohet që ja do të rikthehet apo s'do të rikthehet. Mendoj që do. E vetëm, po ai mund të doj shumë gjëra. Ai mund të doj shumë gjëra. Ne po flasim sa realist është ky diskutim dhe unë mund t'ju them me sinqeritet, po që është një harxhim kohe, sepse e tham këtë gjë. Nuk do të ndodhi. Dhe pse s'do ndodhi ai? Sepse ka realisht pavarësisht i sondazhit, me shumë respekt. Po lëre haro e sondazhin. Ka sondazhin është thjesht një tendencë për të kuptuar ne. Atë nuk e lë më as Ali Beaj të rikthehet. Edhe Ali Beaj nuk e do më. Je i sigurt? Shumë i sigurt. Mund të jetë loja ajo. Jo, jam shumë i sigurt. Mund të jetë loja. Nuk ka loj fare. Çfarë është sigurt? As Ali Beaj nuk e do më nëpër këmb, askush nuk e do më. Mos do Gazbardhi? Më nuk e do askush. As Gazbardhi. Askush nuk e do. Tani këtu është një çështje tjetër mendoj. Ma thuaj. Çështja për ne është demokratët, pavarësisht mendimeve të ndryshme që mund të kenë, duhet të gjejmë një formë për t'u bashkuar, por nuk mund të bim pre se në rastin më të mirë është thjesht naivitet që të presësh ta vendosi se kush është PD-ja apo opozita Edi Rama me Taulant Ballën. Pra këto ne nuk mund t'i lejojmë sepse janë në rastin më të mirë janë naivitete. Po si jemi fare te ai debat? Po kjo është debati, sepse rikthimi i Lulit me këtë lidhet, se s'lidhet me asgjë tjetër. Jo. Jo, se Luli mos ka të ambicie. Taulant Ballën ka shumë humbur tani Taulanti. Po jo, Taulanti është operativi që dërgon se është i vetmi që është kapur shkëjtë Ramës as vetëm që i thotë ai. Qëllimi aty